Dorëshikues, vëllezër e motra, selam aleikum dhe mirë se shihemi. Erdhi momenti që takohemi në këtë emision të radhës në emisionin ciklin emisioneve titulluar Ekuilibër. Do të flasim sot për disa ekuilibra të rëndësishëm midis fjalëve që flasim, midis fjalëve që dëgjojmë dhe veprave reale, veprave konkrete. Pra si të ndërtojmë ekuilibra të saktë, të cilat forcojnë njëra tjetrën. Punët tona, të cilat shprehin modele të caktuara, shprehin fjalë dhe motivojnë për në këtë punë të mëdha, po dhe fjalët janë të ndërtuara mbi punë reale. Dhe për diskutuar mbi këtë temë, e cila është e gjerë, shumë gjithëpërfshirëse, por ne do mundohemi që të jemi disi konkret, do të kemi shoqërinë e Horës nderuar, Horë Sabodin e Shavarë. Selamu alaikum, Horës Sabodin. Aleikum selam, rahmetullah, mirë se vë gjithë. Horës, jemi të gjithë koshien dhe se të është ndihemi mirë kur flasim për qytetërimin islam, sa bie fjala për atë që kanë ka bërë muslimanët e parë, të gjithë ndihemi krenar dhe ndihemi mirë dhe ekspozicioni ndër të paktat, po themi, kapitulli ku ne ndihemi krenar. Ndërkohë, cili duhet të jetë pozicioni real? Pra, a është vetëm kjo nostalgjia për të shkuar, civilizimi islami, cili ndryshoi botën, fjala e parë Ikra lexo, pra të gjitha këto fjalë që tashmë janë bërë edhe klishe për ne deri diku, apo raporti me të shkuarën duhet të jetë një raport motivues edhe për të ardhmen? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. E para gjë, do të kemi parasysh që ne jemi popull i punës. Allahumma nushum, thot Kurani, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Është Allahu që ka krijuar vdekjen dhe jetën për të parë se kush është më punë miri. Por edhe këtu Allahumma nushum, ne na vendos mes vdekjes dhe jetës. Jo mes jetës dhe vdekjes, mes vdekjes dhe jetës. Dhe kjo vjen për disa arsye, pse vdekja e parë, sepse ne jemi qenie që s'kemë qenë kemi ardhur, pra nga vdekja jemi kthy. Kemi nga hiçi, nga asgjë. E dyta, jemi qenie të vdekshme në marrëdhënie me këtë botë, pra nuk jemi të përjetshëm këtu. E treta, na e përmend Allahu më shumë para praktikisht vdekjen për t'na thënë kujdes se kaq afër e keni vdekjen saqë vazhdimisht duhet ta keni ndërmend. Por pra me këtë ndjenjë duhet punoni në dynjë, jo me ndjenjën e frikës nga vdekja, por me ndjenjën që sa më mirë ti bëni punën sepse shumë shpejt do të takoni me Zotin. Që është koha kur do të takoni vdekjen më shumë afër se koha sa kaq punën që ti po e bën, punën bëje sa më mirë, se mund të jetë puna e fundit me fjalë që ti bën në këtë jetë. E rëndësishme dalim ke thelbi i temës tonë, jemi popull i punës. E dyta, jemi popull që kemi mbartë në bisupe, nga Allahu manushëm dhe kemi trajhu nga pejgamberi sa sem misionin hynor të vërtetës. Këtu është e vërtetë absolut. Dhe kjo është me fjalë, na e ka thënë Zoti, e kemi besu ne, na e ka trajhu pejgamberi alisa, e ka vërtetu historia, dhe kanë pohu edhe ata që nuk e besojnë fare. Por kanë gretë durë, sepse argumenti është shumë i fort, është hynor. Sa kaq kjo është pika kryesore e cila ne na bën krenar. Dhe ne kemi shumë çka me u bë krenar. Mjafton si burim krenarie fakti që ne kemi besu Zoti që është një vetë. E dyta, i përkasim një feje dhe ndjekim një feje, kemi besu një feje që është me fjalë përmbar në brenda vetës të vërtetën madhore absolute që ka përfshirë gjitha vërtetat e tjera dhe përballë së cilës nuk qëndron asnjë lloj vërtete tjetër. Asnjë lloj me fjalë vërtete tjetër. Ajo që na bën me fjalë krenar njëkohësisht është me fjalë për jetimi jon ditor që i bëjmë kësaj feje në jetën tonë të përditshme. Çdo njeri prej nesh ndihet krenar në rrafshin individual. Edhe rrafshin familjar, edhe rrafshin shoqëror. Ne si musliman jemi krenar me njëri tjetrin. Pse sa herë kush takojmë njëri tjetrin, kujtojmë Zotin, i kujtojmë natyrën e kësaj bote ku jemi ne realisht, si më thon. Po edhe fjalë kur ja themi njëri tjetrit, ja themi sinqerta, edhe veprat kur ja bëjmë, piknisja është hatri i Zotit dhe kjo na bën shumë të fortë, shumë krenar. Mjafton fakti që ne shkojmë 5 herë ditë në xhami. Kur kemi mundsi? A xhamati me fjalë ku ne falim na bën krenar. Për piknisja e krenarisë është ajo çka ne zotrojmë moment, ajo çka Zoti na ka dhuruar pikrisht momentalisht. Pra komuniteti i cilit ne i përkasim. Pra ne jemi kapital shumë i madh për njëri tjetrin, madje jemi kapital për botën. Pikrisht edhe kjo na bën shumë krenar. Kapital shumë i madh për botën. Përfituesi kur muslimani mos ekziston në faqet e Zotit. Përfituesi kur muslimani mos jep në faqet e Zotit. Realisht bota do ishte shkatërruar. Muslimanët me librin e tyre janë garantuesi i vetëm i vlerave në faqet e Zotit. Të vetmit janë. Bukur, me gjithë problemet që kemi në aktualitetin tonë, luftrat, termat e poshtë, kujt di se çfarë, kujt hapër dha, megjithatë janë këta musliman që din ti konkretizojnë me fjalë këto vlera, kaq edhe me përqindje, kaq sa kemi mundësi tani me fjalë, po më shisë dikur i kemi konkretizuar pothuajse plotësisht dhe kemi ngritë civilizim pa të parët tan, megjithatë edhe tash ne prapë jemi me fjalë krenar për faktin se janë muslimanët ata që promovojnë vlerat humane, reale. Mos janë muslimanët
individualizmi do kishte shkuar në ekstremin e vet. Liberalizmi ekstrem do kishte shkuar akoma edhe më ekstrem. Bukur, po shikojmë ne për shembull problemet demografike që ndodhen tërmat e poshtë, apo mënyra se si njerëzia u qaset me fjalë shumë konceptet e rëndë. Është totalisht me fjalë shumë ndryshe nga ajo çka ne si musliman me fjalë besojmë. Shumë ndryshe në shumë aspekte. Jo se të tjerët nuk u besojnë këtyre vlerave. Por në shumë çështje thelpsore, mënyra si u qasen me fjalë totalisht ndryshe. Pra ne shohim edhe si amortizues i këtyre ndikimeve negative. Jeni amortizator real për këtë shoqëri. Mbajtë me fjalë për gjithë njerëzimin. Me gjithë problemet që kanë 1 miliard 500 milionë musliman të madhështë. Po janë pikërisht to musliman me fjalë edhe në aspektin demografik që ka një rol të jashtëzakonshëm botë, po në aspektin vlerësor ka një rol të jashtëzakonshëm botë. Le të marrim se shem për shembull Turqinë. Pa dashur që ta etiketojmë ku e di se çfarë. Por piknisja aty populli, në qasjen e tij ndaj popullit sirian, është totalisht islame. Shifet si janë prit me fjalë 3 milion sirian në Turqi. Një Turqi me 80 milion apo 90 milion banorë. Dhe vetë shifet se si u qasen me fjalë, le të themi bota mbar. Është totalisht ndryshe. Pse? Piknisja është hyjnore, piknisja është humane, piknisja është njerëzore. Bukur ata i kanë të integruar në Turqi, kush janë Stamboll për shkak se kanë hap biznes të veta, mu në qendrat me fjalë Stambollit etj. Pse piknisja është ndryshe? Bukur etj. Por për të kthyer prapë tek tema, ne jemi popull i punës. A na bën ne krenar edhe e shkuar? Absolutisht po. Por ajo që duhet pas parasysh është se ne duke qenë popull me dialektik të vazhdueshme, me mision me fjalë për hershëm, ne na bie me fjalë që as mos ndalemi ke kjo krenaria jon, po as mos ndalemi edhe tek e shkuara jon. Por kjo krenaria aktuale që na buron me fjalë nga ky parimi jon madhor, që i përkasin fe Zotit me i fjalë, kemi këtë libër me i fjalë universal, hyjnor, autentik, me absolut me i fjalë, duhet na bëjë ne që të marrim këtë përvojë historike të madhe, 14 shekuj me fjalë civilizim, që realisht ndriçoi botën dhe i dha botës model, dhe nga ky civilizim mori zhvillimin edhe bota mbarve, çka ishte bota me fjalë civilizuar perëndimore, pa civilizim bashkëkor, nga ky civilizim e mori, ne të përfitojmë nga kjo e shkuar për të pamë i fjalë mënyrën se si do të realizojmë misionin për të ardhmen. Ky është tridimensionaliteti me i fjalë i pandashëm. Përndryshe, nëse do të rrim gjithmonë duke i bë fllat vetes, ne jemi popull me i fjalë i të vërtetës hyjnore. Ne do rrim këtu. S'kemi bë asgjë. Koha ecën, nuk rrin vend. Dhe koha merr ato dimensione, merr dimensionin varësi të bashkëveprimit të njeriu me të. Madje më drejt le të themi varësi të bashkëveprimit të njeriu me misionin e vet. Sa më i shpejt dhe më i sakt dhe më le të themi më këmbgulës, ku e di se çfarë se më thon. Ti et njeriu me misionin që ka, aq më shumë dimensione merr koha. Aq më e bereqeshme pra, ne ata që bëjmë kohën. Pa ne bëjmë kohën. Ne bëjmë shoqërinë si, bëjmë kohën. Në varësi të këtij tridimensionaliteti. Do thotë, un jam krenar, kam të vërtetën. Po mirë, e kam vetë po çfarë? Nëse dikush e ka një xhivahir të madh në dorë, po se fut në punë, nuk e përdor vlerën e tij, çaj duhet? E mba aty? E kujt i hyn puna jo? Ne e kemi këtë xhivahir. Po çana duhet kjo? Me këtë xhivahir apo me këtë llamp, le të themi hyjnore, ne duhet të ndriçojmë të ardhmen. E lidhin fishën e më të kaluarën për të përfituar më edhe nga e kaluara, për të marrë më fjalë nga mësimet e të kalures. Bukur, nga brezat tonë parë duke filluar që kë përvoja profetike profet Muhammed alayhisallatu wasalam, pastaj sahabët e tjerë më radh. Ky është qëndrimi më i sakt i muslimanëve ndaj shkuarës, duke fën bashkëveprim me fjalë, pra duke qenë këtu në tashmen tonë, duke shikuar në të ardhmen për mënyrën se si realizojmë misionin tonë me shqetësimin madhor edhe me planifikimin real për të realizuar misionin tonë madhor në të ardhmen, për ta ndriçuar me fjalë njerëzin, sërish me fjalë të ardhmen, duke përfituar nga e shkuar rajon e ndritur. Po e bëm këtë lidhje, realisht marrëdhënia do të jetë e saktë me të tre dimensionet. Përndryshe, nëse qëndrojmë ne tek njëri prej këtyre dimensioneve, qoftë ky i tashmi, i ardhmi apo i shkuari, të gjitha janë dështuame. Që sërim vend një model të dështuar. Ne kemi misionin hyjnor, kemi të vërtetë, po pse çfarë? Okej, okay, mirë, shkojmë këtu ka ardhmë. Ne do të planifikojmë për të ardhmen duke u injoruar të shkuarën, edhe kjo është ekstrem i fjalë i padobishëm. Bukur. Në krahun tjetër ka ekstremin tjetër. Ne e ardhmja jonë është lavdishme. Ne jemi fjalë populli i të kaluar, po pse çfarë? Bukur, kur thotë populli nuk shkon në xhami me abdestin e gjyshit. Apo si thotë Begoviçi, Zoti mëshiroft, thotë për disa njerëz do të kisha dasht që historinë islame ta kisha fshi mos ekzistonte. Për shkak të kujt? Pse për disa njerëz do të kisha dasht që historinë islame ta kisha fshi. Pse? Sepse ato të kanë ngelë si puna e mizës në Merimang. Në tretën e Merimang. Aty ka ngelë. Aty me ato lavdrohet dhe tjerë më radhë. Dhe le të flasim pikërisht pak a shumë për këtë kategori profesor. Më thënë, pjesë atyre cilët janë romantik për të shkuar dhe nostalgjik për të shkuarën, shpesh kjo i jep dhe një lloj not proteste për problemet ku ndodhet realisht. Edhe
merr pozicione duke kritikuar aktorët të caktuar pse ne jemi këtu dhe nuk jemi ashtu siç ka qenë të parë tan dhe fillon kritika dhe protesta ndaj shumë aspekteve, të cilat ndoshta nuk është fajtor askush, mirë po koha i ka sjellë kështu. Dhe këtu pastaj te kalojnë dhe kufit fetar, duke filluar duke nënshmuar individ caktuar, institucione të caktuara, duke përgojuar personalitete të caktuara, pra si ta ruajm, si thua, romantizmin e të shkuarën, që kjo mos na bëj pastaj protestues, pesimist, po edhe akuzues, edhe përgojues dhe nënshmues, që pastaj vetëm që nuk kanë ndërtojmë të artën, por se e dëmtojmë atë. Ky person ose është në gjumë, ose me fjalë le të themi çdo që të mobilizoj vendosmërinë vet për të ecur përpara. Është rahat aty ku është. Është i përgjumur. Do më shiju me fjalë ca të mira momentale që i ka. Mirë po, për ta justifikuar faktin që duhet me ecë përpara, se ne jemi popull i kujt, i punës, i realizimit të misionit faqe të Dhevët, bukur, ai respekton status quo-n e tij, duke thënë çfarë? Ai e ka fajin. Këtu s'bëhet, s'kemi qenë, s'do të jemi. Fajin e ka filani, institucionet, e ka politika, ekonomia, korrupsioni, xhamatet islame, po xhamiat, po hoxha me fjalë kupton, etj. Merat. Ky është ky person me fjalë ose është i përgjumur ose justifikon dështimin e vet për çka përpara. Islami është me kritikën, po me kritikë konstruktive. Bukur, dhe kemi parasysh me kritikë konstruktive, një kritikë me fjalë që ka parasysh se ku duam të shku, bukur, i vlerëson kapacitetet e veta, pra po tuaja, më thën, dhe thot ja 1 2 3 4 i ke, edhe të ndihmon me fjalë që ti të mobilizohesh për të ecë përpara, duke përfituar edhe nga e shkuara. Kjo lloj kategorie i kthehet të ardhmë të shkuarës, jo për të na dhënë zemër që të ecin përpara, po për të justifikuar me vendin e vet aty ku është, më thën. Dhe kjo është kategoria më e dështuar që ekziston fjalë. Ai lloj kompleksi personal i cili justifikohet përmes akuzave, kritikave, thjesht justifikim me fjalë. Po çikën, pejgamberi alayhisalatu wassalam thot, do gjejmë shumë hadith, thot madje me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thot mos e shani shejtanin. Kur ju thot e shani shejtanin, thot përshë rëzoheni. Arabët e kishin, ose edhe sot e ke, dreq i malku, rëzohet tjetë, e dreq i malku, bur, apo i ndodhin disfatën. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ju thot, i atribuoni rëzimin tuj, ose disfatën tuj, shejtanit, a i thot knaqet dhe bëret sa një malë. Kur ju të rëzoheni, apo ju ndodhët një disfat e vogël, apo disfat me fjallë, dhe thoni, bismillah, thot a i bëhet sa një mizë. Pse? Pse në rastin e parë u bëhet sa i malë, dy në sa i mizë, se në rastin e parë ti faktorizove shejtanin. Dhe shejtani ka mundësi të rëzoj. Bukur, shejtani, ti atribuova ti. Ti i dovët para ti, e të rëzoni më pesimiste. Gjendja me i fjallë më e dështuar. Kur se rastin e dytë, faktorizove marrëdhënien me Zotin, që ky është kaderi i Zotit dhe Zoti s'pon kader përveçse përveçse hajër. Madje në transmetim të Ibn Majahs, që është transmetimi i dobësim, më thënë, por jo trillimi, më thënë, po kuptimi është shumë i madh. Thotë pejgamberi se mos e shani as plishtin. Si plisht, po shit has, më thënë. Po ti largoje, bukur dhe pastroje, disinfektoje. Po pse qëllimi sharja akuza? Pse? Denoncimi. Sepse sharja është reagimi më banal. Sharja është armë e atij të patakaçmit. Që si puna i personit që është vendosur në një llogore për të mbrojtur me fjalë llogoren e vet kundër armikut, për shkak se do më bëj qejf dhe do më u kënaq, i vi armiku përballë dhe thotë ti e ke fajin, ti që është në krafa dhe kishti e ke mbrojtur llogoren tatë. Pa ajo që kërkohet është me fjalësinë të shfrytëzojmë këto kapacitetet tona që na ka dhënë Allahu mëmëshëm për ta përmirësuar këtë gjendje në cilën jemi. Bukur, po shikojmë gjendjen e pejgamberit alayhisalatu wassalam. A kishte gjendje ose situatë apo rrethan, pra me atmosferë apo aktualitet më pesimizuese se aktualiteti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Për disa arsye. Arsyeja e parë se ishte vet. Bukur iqra. Edhe urdhë i parë ka zbrit me ti. Ishte vet. Bukur, normalisht se këtu ka shumë kuptime, por njëu ishte vet. E dyta, aktualiteti ishte mbushur me shirk, me politeizëm, dhe ishte një sistem, nuk ishin sjellje, le të themi spontane, po ishte një sistem jetësor i gjithë që ishte ndërtuar mbi bazën dhe mbi themelet e politeizmit. Ai ishte momenti i dal për të protestuar dhe gjendjes. Domethënë, veset, problemet, bigjozi, alkoli, ku di se çfarë, shumë vese të tjera, dhuna, kastat, klasa, slavëria, pra kishte me fjalë shumë probleme me fjalë, marrëdhëniet me fisë me njëri tjetrin. Për i devë zinjeshin me fjalë dhe shamatorë dhe vriteshin për 40 vjet. Pra me fjalë me probleme të stresuara në të gjitha sferat e jetës. Pejgamberi ishte vetë. Përfituar sikur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam
ti ishte fut për hapjes së këtij misioni në këtë shoqëri për ta reformuar edhe një herë këtë shoqëri me frymën pesimiste. Sa ishte bohajër. Duke akuzuar, duke kritikuar, duke nënshmuar të tjerët. Po, ai ka kritikuar pejgamberin absolutisht po. Alesos, sepse ka kritikuar vetë Kur'anin këtë aktualitet. Ma pra, kritika, si tu është, duhet ti dhash, sepse gjemi kategorit tjetë cili thot mos polemizoni, mos kritikoni, por realisht polemika e ka shëshuar njërësit vazhdimisht. Islami është pra, si të bëtë polemika konstruktive. Islami është ekuilibër mes kësaj dhe mes kësaj, është mes. Që do thot, kemi prasysh me ekuilibër, me kritikën, jo diskriminimin. Që kemi prasysh me diskriminimin? Thjeshtë share, thjeshtë konstatimi dhe diagnostifikimin e të keqes edhe kaq. Diagnostifikimi është thjesht një fazë. Kritika me çka të bëj? Përcaktimi i smundjes dhe i tmetës dhe ofrimi i ilaçit. Këtë bëri Islami, këtë bëri Kurani. A e kritikonte Allahu mëndshëm shirkun? Absolutisht po. Wala in sa'altahum man khal, nëse ti do të pyesësh ata me fjalë, pse adhuroni zotrat? Çfarë do të thonë? Kështu i kemi gjetë parë tan duke bërë. Pra për shkrim. Pastaj e kritikon Allahu mëndshëm. Po atë nëse parë tu do ta kishim bërë këtë gjë pa dije? Kjo kryesh kritika. Ti jap zinën. Atëres po pse nuk e ktheheni Zotit me fjalë që ka kriju qiellin dhe tokën dhe është i vetëm etj. Pra kjo është kritika, diagnostifikimi, kritika, zgjidhja. Pra këtu kështu duhet funksionojë. Bukur. Pra po të ishte fut pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtij aktualiteti me pesimizëm, bukur, edhe me negativizëm asnjëherë nuk kishte bohajër, sepse aktualiteti ishte solid. Ishte ngrit i gjithë ai aktualitet mbi sistem, me fjalë sistem mbi shirkun dhe reflektohet në gjitha detajet e jetës. Por pejgamberi alajhi wasallam Nga merë të forcën, i besojnë të vërtetë madhore. E dyta, kjo vërtetë kishte garancinë brenda që ka për triumfu. Po si triumfon? E punë të vazhdushme. Si ka për të dhënë efektin? Duke u lodhë. Po tjetër, duke u përballë me sfidat. Po tjetër, duke u bë bypass e sfidave. Tjetër, ka raste që duhet të përballë, a kupton? Reale me fjalë me sfidën, se s'ka asgjë tjetër. Bukur siç ndodhi me fjalë me pejgamberin betejën e Bedrit, betejën e Uhudit etj etj etj. Pamarsisht këngulljes pejgamberit për të shmang maksimalisht me fjalë këtë lloj përballesh, po këtu kishte sakrifica. Bukur, mi po kjo është natyra e rrugës. Shumë njerëz ose duke e ditë, ose duke mos e ditë natyrën e kësaj rruge, pa ke njerëz përshëndet që se din, dhe me goditjen e parë dorëzohet dhe fillon duke sha. Ke njerëz që e din natyrën e rrugës, mi po do të ruaj status quo-n e vet. Do që mos dëmtohet nga kjo. Jo, do të justifikohet ai. Pra i pëlqen ti atë në fakt ti përkas kësaj ideje apo kësaj të vërtetë. Po nuk është, po e nuk është i aft që të përballet me këto lloj sakrificash, edhe duroj status quo-n. Bukur, po mi, më mirë të kishte hesht, po s'hesh dot, se nuk e le ajo, se i beson, edhe të besimin në këtë vërtet, e shtyn për çfarë? Për dialektik, për hecë, për përballje, për sakrificë, për punë, për mund, nuk është gjendje, s'do mu përballet me sfidat. Edhe pastaj fillon duke justifikuar si më tha fat veten e vet. Mi po pejgamberi alayhis salam, po shikoj madje në situatat më kritike të jetës vet. Dhe të jetës e misionit të tij ka qenë optimist. Betejën e Uhudit, në betejën e Hendekut. 10,000 ushtarë po vinin. Këtë kabilet fizet arabe ishin bë kundër Muhamedit. Një moment më të vështira, jo vetëm profetë, jo vetëm kaq. 10,000 përballë, po kishte një tradhti të madhe nga çifutë nga anë tjetër. Pa 1500 çifutë lart mbalt, ngelën 1500 veta. Okej, mi ta kishin lanë, okej. Po këto po i binin mas shpine. Bukur, megjithatë, gjatë kohës që po hapin Hendekun. Allahu Ekber. U çliru Persia, u çliru Bizanti, u futëm një menë atë më. Ma akoma kupton, ne po hapim Hendekun. Pse e bënte këtë pejgamberi alayhis salam? Thjesht për të dhënë zemër, jo. Pejgamberi sasa ishte gjithmonë real në gjithçka thoshte. Nuk thoshte asnjë gënjeshtër. Nuk ishte iluzionar pejgamberi alayhis salam. Dhe këtu ran pre politikët çfarë thanë? Ne than ato hipokritët, kemi frikë me dal me kry nevojat fiziologjike jashtë, kurse ky po na thotë ne u çliru Persia, u çliru. Nga e thonte këtë pejgamberi? Nga besimi i thellë që kishte në triumfin e kësaj të vërtetë dhe e ditë që kjo vërtet ka ardhur për të triumfuar. Edhe me të vërtetë ashtu ndodhi. Bukur, po çfarë bën pejgamberi sasem? Thjesht bashkunoi me këtë vërtetë me frymën optimiste, reale, konkrete, çau përpara dhe u baje që u bosi. Dhe për ta ndriçuar modestisht disi këtë rrugë, po themi kështu, profesor, ne do të vazhdojmë pjesën e dytë duke qenë se na bëmë një edhe pjesë së parë. Dorë miq, bëjmë shkurtë të shkurtër dhe rikthehemi pas pak. Rikthehemi në studio miq në këtë pjesë të dytë ku po flasim me Hoxhën Dorës Apodin Ashari mbi raportin mbi ekuilibrin që duhet të kemi midis fjalëve,
ëndrave, pretendimeve dhe punëve reale. Profesor, gjejmë njerëz cilët shpesh në pa themi në vazhdimsinë e protestës ndaj gjendjes ku ndodhen, shpesh bën marrin pozita dhe studiuesit dhe analizuesit të shumë probleme globale që nëse ata do të kishin dorë, do të kishin zgjidhur ndoshta brenda ditës. Pra gjejmë që bën ekspert ekonomisë në shteti, të mbrojtjes, të luftës, të kulturës, të fesë dhe të gjitha këto. Ndërkohë që në rrafshin personal i gjen të cilët nuk kanë asnjë lloj programi dhe projekti personal se si të kontribuojnë në shoqëri me personin e tyre, me individin e tyre, duke përmirësuar gjithnjë më tepër veten e tyre, ndoshta familjen dhe rrethin ku ndodhen. Kjo vjen nga sa më sipër. Pa rrjedhoj me fjalë asaj çka tham më sipër. Kjo lloj kategorie është në luftë me veten e vet. Dhe përjeton me fjalë një dualizëm të jashtëzakonshëm dhe është një paradoks me fjalë mes asaj çka thotë dhe asaj çka bën ose më drejt mes shqetësimit që ka në zemër, shqetësimit real dhe mënyrës se si e shpreh këtë shqetësimi. Por ne tham pak më sipër që në momentin që ti beson këtë mision, ky mision natyrshëm të fton me fjalë për të hecë me të dhe për ta përhap. Kjo lloj kategorie, këtë lloj shqetësimi i vjen natyrshëm. Bukur. Pa dëshira dhe pa vullneti i tyre për të hecë me këtë mision, për ta përhap. Çfarë ndodh me fjalë? Kjo lloj pamundësie dhe kjo lloj dorëzimi dhe kjo lloj dembelizmi e bën me fjalë që ta shkarkoj këtë lloj shqetësimi që ka brenda për këtë lloj misioni. Po si e shkarkon? Duke u marrë me gjërat më dhaja. Duke diagnostifikuar aktualitetin sipas mendimit të tij, se diagnostifikosh aktualitetin apo një fenomen aktualitet kërkon të madhe, gjë shumë e madhe. Mirë, po më thënë ai do të faktorizohet me çfarë lloj forme? Me forma tjetër do të qenë faktor. Por problemi është se ai do të faktorizohet, po s'do me punu. Në kohë që Allahu më ndihmon, thotë waquli amalu, dhe thuaj punoni. Dhe thuaj punoni. Fasir Allahu amaluhu wa rasuluhu amalukum wa rasulul mu'minun, sepse Allahu do ta shikojë punën tuaj pejgamberi i tij dhe besimtar. Po ç'është puna? Puna është shumë e thjeshtë si nocion. Po kërkon planifikim, kërkon shtrirje, kërkon dhënë. E para gjë me fjat duhet një koncept i sakt për këtë mision. E dyta gjë, diagnostifikimi i kapaciteteve tuaja ose me fjalë përftimi i këtyre kapaciteteve ose me fjalë përfitimi i këtyre aftësive, si më thënë nga jashtë, me shkollë, me trajnime, me aftësime të ndryshme të tjera më radh. Pastaj vënia e këtyre kapaciteteve, rrafshin individual dhe rrafshin kolektiv. Si më thanë, në shërbim me i fakt të këti misioni për të aqurë, si më thanë, për para. Qëve, pejgamberi a.s. e kanë zitë punën, qoftë edhe me, letemi, me kontributin më të thjeshtë. Thotë pejgamberi s.a.s. la të hkërën në minel maru fi shejnë, në velev në tëlka e hakë, bëve që në talik. Mos e neglizhoni dhe mos e neglizhoni punën e mirë, qoftë edhe një busqeshë. E pikërisht, domethënë, ky detaj buzëqeshje, profesor, shumë njerëz punojnë dhe i qasen punës nga rrafshe të ndryshme. Dikush merret me këto gjëra që ndoshta dikujt duken të vogla, por i buzëqeshje, dikush fokusohet tek thelbi, dikush tek ato që janë dytësore apo tretësore, dikush përmes kritikës ka qasje të ndryshme. Ndërkohë, siç thot një shprehje që prej përsosjes së punës është ndjekja e radhës së punës. Pra, kur i thot çfarë është puna, është ndalemi pa këtu. Çfarë është puna dhe cilë është rendi i gjërave, rendi i punëve? Shiko, pra gjithë duhet kemi parasysh se puna është gjithmonë e ndriçuar me dijen. Falem e në hulaj, lajlë, lajlë, stakë fillit e mbik. Dije se s'ka zot tjetër veç Allah dhe kërko falje, pastaj kërko falje për mëkatet e tua. Unë duhet ta di atë punë që duhet me bëhë. Do me thënë, ka një shumë gjëra që në bashkojnë gjithë muslimanve. Veçanërisht në aspektin e përkushtimit individual. Besimi, namazi, agjërimi, zekatit për atë që kanë mundësi, haxhi etj. Le të themi detyrat dhe të drejtat shoqërore të përgjithshme, bukur respektimi i mikut, vizitimi i smurit etj. Këto janë me efekt kjo paketa e përgjithshme. Kur vjen puna pastaj për kontributin, krahasim misionit për ta përhap misionin e Zotit në faqet e Dhëut, dritën e Allahut mandosh në faqet e Dhëut, këtu çdo kujt i kërkohet sipas mundësisë. Bukur. Dhe çka e përcakton punën më të mirë për mua? Punën më të mirë për mua në këtë sferë e përcakton me efekt kapaciteti im dhe mundësitë e mia. Un kam mundësi me shpërndar një broshur. Kaq kam mundësi. Kam mundësi me fjalë vetëm me mësuf fëmijët e mi. Kam mundësi me mësuf fëmijët e komshisë. Kam mundësi ku shkojnë xhami, me marrë edhe fëmijën e komshisë me fjalë me marrë xhami. Kam mundësi me fjalë që un kur e gatuj një gjell ke shtëpia, me nda me komshin. Kam mundësi me investu tek një jetim aty me fjalë që ta shkollohet si puna e fëmisë time. Dikush tjetër ka kapacitete ndryshe.
kapacitete intelektuale, kapacitete materiale, kapacitete financiare, kapacitete me i fjallë shkencore, të jenë mradhë. Detyra e këti me i fjallë është kategorisë tjetër. Gjdo kush, pra që thotë pejgamberi sa sem, gjdo njëni për jush është në i logore. Pra ne kujdes, mos godit islamin nga logore e ti. Pra unë e përcaktoj logoren time. Pas ty në e kësaj paketës të përgjithshme, stabile të qëndrushme, në këto sferat e tjera unë e përcaktoj se ku është llogoria ime. Unë e di se ku është llogoria ime. Unë e di kapacitetet e mia mirë. Vetëm duhet çfarë? Që unë realisht ta kem shqetësim që ti vë këto kapacitete në shërbim të këtij mision. Edhe të vetëdijsoj për potencialet që kemi, thoshta të vetëdijsoj për potencialet e tyre. E dyta, të largohen përfundimisht nga pista e pesimizmit dhe negativizmit dhe demoralizimit, dhe e treta me fjalë, unë të shtrit dorën e bashkëpunimit karşı vëllezërve të mi. Tash ti domosdo. Po nuk kam pika paket kapacitetesh. Ti ke paket kapacitetesh. Ai ka paket kapacitetesh. Hajde u bura të bashkëpunojmë. Ai sa kemi mundsi. Bashkëpunim jo për hir të bashkëpunimit. Bashkëpunim jo të verbër. Bashkëpunim atë që realisht i beson këtij misioni. Dhe dora, pra kjo është besim për hatë, bashkëpunim për hatër të Zotit. Është bashkëpunim për hatër të Zotit. Ç'është bashkëpunim për hatër të Zotit në këtë rast? Që këto paket kapacitete që kam unë, edhe që ke ti, ti vëmë shërbim të kujt? Të një misioni të cilin e kemi kuptuar bashkërisht në të njëjtën formë. Hajde ti vëmë shërbim me fjalë. Përndryshe, çfarë thotë Allahu më shumë Kur'an? Allahu më shumë thotë Kur'an: "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Bashkëpunoni në të mirë dhe devotshmëri dhe jo në armiqësi dhe poshtërsi. Është e çuditshme se ky ajet kuranor na vjen në kontekstin e kujt? Të bashkëpunimit musliman me jo muslimanët. Me itarët e librit, po muslimanë me njëri tjetrin. Dhe Allahu më shumë na sill një ajet akoma më të fortë. Elledhine kefaru ba'duhum awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardhi wa fasadun kabir. Ata që i kanë rahasha Zotit janë bashkëpunëtor të ngushtë, eulia, të ngushtë me dashmëtit. Shumë burr, veli do thotë me jo dikush që është shumë afër teje. Nëse ju nuk do ta bëni këtë lloj bashkëpunimi, ka përqen për ka, do të përhapet shumë fesad në tokë, edhe shumë shkatrim. Pse për shembull me fenë ankohemi shpesh me të drejtë prapë korrupsionit, prapë trafiqeve të ndryshme. Bashkëpunojnë me rregulla shumë përpikta, shumë ekstreme, shumë strikte. Po fitrohemi vetë një bashkëpunim i tillë, mirë, po të ishte për mirë. Për përhapjen e të mirës, promovimin e vlerave, luftën kundër korrupsionit, luftën kundër të keqes, do të ishte përhap me fjal, do të ishte përhap mirësi shumë e madhe në faqet e dhëut. Për ta përmbyll, pra kapacitetet e mia, unë i diagnostifikoj, unë e përcaktoj se sa mund të jap, bukur, por gjithmonë duke gjithmonë nutiru këto kapacitete me dashurinë për Zotin, hatrin për të dhe frikën ndaj tij dhe natyrshëm, gjithmonë duke u larguar vazhdimisht, duke qenë larg pistës së demoralizimit dhe negativizmit, bukur dhe pesimizmit, dhe duke i shtri dorën e bashkëpunimit vëllezërve të mi, dhe duke qenë optimist vazhdimisht, se pa tjetër ky sistem vlerash ka për ta dhënë efektin e vet, dhe feja e Zotit me fjalë është e vërtetë dhe pa dyshim me fjalë që do të ketë rolin e vet në faqe të, në faqe dhejot. Por, ajo që ka duhet shofim është çfarë? Shofim për para atë që ka mund të bëjmë, dhe jo thjesht duke diagnostifikuar dhe duke drejtu gishtin asaj, kashi asaj, çka nuk bën. Bukur, gjithmonë duke kërku për atë që mund të bëjë dhe ka dëshirë të bëjë diçka, edhe jo duke ndej gjithmonë me atë që s'ka dëshirë të bëjë diçka, apo për më tepër është i zhytur me fjalë të këqija dhe bën fesat Zotin e rrit. Kur përmendet pjesë e bashkëpunimit mes muslimanëve, po dhe mes atyre të cilët duan të dëmtojnë këto vlera, më kujtoa shpreha e Sheikhul Islam të fundit për Islamin, i cili thotë e keqja e organizuar e mund të mirën e pa organizuar. Pra shpesh protestojmë për gjendjen ku jemi, po harojmë se e keqja është më organizuar se ajo që ne pretendojmë. Kështu që ky është rezultati. Ndërkohë profesor, gjej mirë se ti janë në start janë idealist. Për ato kapacitete që ju folët, mendojnë se kanë shumë kapacitet që mund t'japin shumë këtij komuniteti dhe shumë këtij realiteti. Mirë, po duke qenë pak idealist, janë lodhur shpejt. E kanë nisë të rrugë dhe rrugës janë lodhur dhe i gjem që duke qenë të lodhur, pastaj kalojnë edhe në akuzë, kalojnë edhe në protest. Si të arrim vetëdijsimin real, sepse dikush gjendet në pozita frymëzuese edhe për të shkuarën e ndritur, edhe për premtimin se Zoti ta ngrej këtë fe, merr përsipër që të bëjë gjëra të mëdha dhe i merr pak me vrrull. Ndërkohë rrugës dal pastaj merr fillon merr me problemet. Pra si të jemi të vetëdijshëm që jo kaq kapacitetin, nuk është më shumë. Edhe pse duhet të nxisim njëri tjetrin për më tepër, po themi optimizëm. Një nga gjërat e domosdoshme, dhe kemi parasysh me domosdoshme, një element mbi cilin ndërtohet diçka tjetër, dhe pa të nuk ekziston. Një nga gjërat e domosdoshme që duhet dimi i fjalë, një person që do me punu për fejnë e Zotit, dhe do me e përhap të mirën në faqet dheut, ndër njerëzit, duhet të di në natyrën e kësaj rrugë. Duhet të di
natyrën e kësaj rrugët. Dhe për këtë në shërben shumë për roja e të dashurit tonë pejgamberit Muhammed a.s. Allahu më ndoshtë ka vendosë kavajt, ka vendosë parime. E hasi ben nasu e ju të raku e jekulu, amenna, wa hum la juftanu. Wa la qad fatanna alladhina min qablihim. Fela ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. A menduan njerëz se ne do t'i lëm të besojnë, të pretendojnë besimin, ta deklarojnë dhe ne nuk do t'i sprovojmë? Ne kështu i kemi sprovuar edhe ata të cilët ishin para tyre, që Allahu mëndhshëm t'i dalloi mes atyre që e mbajnë këtë besë dhe mes atyre me fjalë që kanë qenë me fjalë këtë llafe kanë thënë si më thënë falso. Bukur, thot Allahu mëndhshëm gjithashtu në Kur'an, minel mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahu alayh. Prej besimtarve thot ka burra e kanë mbajt besën që e kanë thënë Zotit. Femin hum men qada nahbe. Ka për atyre që kanë vdekë me këtë besë. Po min hum men janë të dhirë. Po ma bet delu të vdila. Dhe ka për atyre që presin. Takojnë Zotit me këtë besë. Por kur nuk e kanë shkel me këtë besë. Nuk kanë dru. Atë besë e kanë dhënë. Pra rruga jonë, si sot një nga dietarët, është e gjatë. Por nuk ka rrugë tjetër. Pra rruga e misionarizmit islam, pra ose punës për fenë e Zotit, ose më drejtë që islami këtë rolin e vetë, në ruajtjen e kësaj njerëzie, në konsolidimin e kësaj njerëzie, në përhapjen e vlerave reale, hyjnore, njerëzore, të dobisë reale për njerëzimin faqeteut, është rrugë e gjatë. Ne flasim me fjalë për një sistem civilizues vlerash, për civilizimin nuk flet për një ditë. Islami ka ardhur për qenë civilizim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nuk kemi dërguar përveç mëshirë për gjithë botrat. Bukur, mirë po, ky civilizimi nuk vjen me një person. As nuk vjen brenda natës. Do ko, madje nuk vjen as për një brez. As për një brez nuk vjen. Pra ne me i fjallë Allah, ma nushë që thot, kër e prezentoj njëri unë. Vajt kallë, rabbu kalil me lajke të inë një gja e lunë fil ardhi, khalife. Kër e zotë jo të tha me lajke, unë do të kërë në tokë një, më kom bë qësh, më kom si, khalife. Këtë djetarë që e interpretojnë fjallën khalife, për një qenje që trashgohet, pra në aspektin genealogjik, pra në aspektin fizik. Kurse pra kufizimi ma i mirë i termit khalife është më këmë si i Zotin tokë që trashgohet brez pas breze si racë dhe bashkë me trashgimin e racës, trashgohen edhe misionin. Mision brezash. Është mision brezash. Ti këtë bësh me 7 miliard njerëz apo 8 miliard për shkon botën faqit dhejot. Pra ti kërkon që këtë mision të aqosh me ke këto 8 miliard njerëz. Pra të kryosh një model për 8 miliard njerëz. Nuk vjen as me i person, as me 10, nuk vjen as për një dit, as për 10 dit. Mirë po do të thoni ju, apo do të thot dikush, po mirë për dresa që ka rrugë kaq e gjatë, po pse duhet punoj pra unë, mos e futim para këtu në abeti, jo, po ne fund fundit punojmë për hatë të Zotit. E dyta, si unë që po lodhem dhe vdes në i fazë caktume, dhe si ajë që i vno kurorën këti mua abeti, apo tredujt mullarit, se vabin e kemi një lojët e kalohëm më shumë, unë fund fundit punoj për hatë të Zotit, punoj për gjennetin tim. Për çfarë është? Për çfarë mund të thosh rruga? Për kënaqësinë time. Pra ne jemi fjalë nga gjërat e domosdoshme. Për vazhdimin e rrugës, nga çështjet e domosdoshme është njohja e natyrës rrugës, ma'rifatu tabiati at-tariq. Po nuk njoftë natyrën e rrugës, e ke dështuar, e ke humbur davan. Pra ne kjo rrugë siç e thot pejgamberi sa në hadith, ai më fjalë që do më shkon destinacion ngrihet herët. Ngrihet herët. Edhe kur arrin destinacion, pastaj do thot elhamdulillah që ngrita herët. Se kur ngrihet herët, është prish gjumi. Apo të fredhe i gjysore, e ke pasish? Jo, jo. Edhe kur arrin destinacion, thot, elhamdulillah që kanë ngrit herë dhe që i paskëm rezistu me i fjatë të ndimit për të fredhe i pak matër. Aty e shion mundin e lodhjes pra, në fjellim. Kyllë njëriju, këto kapacitetit që ka, nuk i hargjon fare duke sha, e duke kritiku kuptimin destruktiv, apo duke shfry. Këtë shfryrje, se natyrshëm njëriju karikohet, këtë shfryrje, ka edhe karikim negativ, si e bon? Duke shfrydzu në punë, hec. Puno, vazhdo. Pse? Sepse vazhdimisht ti fiton kënaqësinë e Zotit. Çdo hap që hedh, ti shkon drejt Zotit. E dyta, edhe nëse ti vdes me i fen mes rrugës, çfarë ndodh? Se vabin e Zotit. Thot Allahu mëndosh në Kur'an, ata të cilët dolën për të bërë hijret, edhe vdiqën gjatë rrugës, se pati sahabëve që dolën për të bërë hijret nga Mekka në Medinë, vdiqën gjatë rrugës. Thot ata tek Zoti gjithësisht kanë për të pasur me fjat xhenete pafund dhe kënaqësi pafund të Allahut mëndosh. Pavarësisht nuk arritën në Medinë, prapë me fjat se vabin e morën tek Allahu. Sepse i qeti vdekja në këtë rrugë. Sepse ishin këtë rrugë, me fjalë. E rëndësishme është që ne vdesim këtë rrugë. Pa në përpjekjen tonë me fjalë në shërbim të kësaj të mire. Në shërbim me fjalë robët Zotit, si më thon, që e mirë Allahut mëndshëm, kjo e mirë reale, ta shijojnë robët e Allahut të mëndshëm. Si ata që e besojnë edhe ata që nuk e besojnë. Dhe kjo është rruga më e lavdishme. Por duhet njohur se çfarë natyre ka.
Dhe profesor, një fenomen tjetër është edhe qasja që i bëjnë individ të ndryshëm shenjave të dyshimit. Ne dimë që është realitet shenjat e vogla të dyshimit, shenjat e mëdha, realiteti që do vi, ndërkohë ka njerëz që i qasen ndryshe, ka për atyre të cilët duke i përmend shenjat e dyshimit na bëjnë pesimist, duke thënë që e kotë është kjo punë. Dita e gjykimit është shumë afër, shenjat janë shumë afër dhe çfarëdo që ju të ndërthoni për institucioneve ose për modeleve, ajo nuk do të vlej kujt sepse shumë shpejt do të vinë shenjat dhe ne do të përballemi me sfida shumë mëdha që të gjitha këto nuk do të kenë vlerë. Ndërkohë, cilat duhet të jetë çësia reale e muslimanëve edhe përballë shenjave të gjykimit. Atëpa duhet të kemi parasysh se premtimi i Zotit është i përjetshëm Kur'an, thotë Allahu më ndihmë, unë kam shkruar dhe kam vendosur që do të përkrah profetët e mi dhe ata që u kanë besuar aty. Deri në ditën e gjykimit. Gjithmonë ka përqendrim përkrahur prej Zotit, nëse realisht e kanë vendos, i ka vendos këmbët e tyre në rrugën e tyre drejt Zotit dhe në rrugën e përhapjes së drejtës së Allahut, domethënë, e para. E dyta, unë gjithashtu them, nuk ka temë më të manipuluar dhe më të keq kuptuar prej temave madhore islame sesa tema e shenjave të kiametit. Janë tema totalisht manipuluara me fjalë në shumë raste manipuluara nga shumë musliman. Me 10 persona kanë pretenduar se janë Mehdiu. Madje në bazë të këtij pretendimi kanë bërë edhe krime makabre. Bur, a nafton kjo? Por ti më hua s'pa kjo. Po cili është qëndrimi, kjo duhet kuptu. E pa duhet kuptojmë që shenjat e kiametit janë si ato pozitive edhe ato negative. Janë frut ose i zhvillimeve pozitive në shoqërinë islam, ose i zhvillimeve negative në shoqërinë islam. Pa janë pasoj. Bukur, nuk janë piketa, pra Allah më nushë, pikamesa nuk na e ka thanë këto shenja, për të thanë, digjo, ju duhet prisni dhe sa del kjo shenjë, dhe pasi del kjo shenjë duhet bëni këto. S'ka thanë askur kumë këto, askur në asumet. Bukur, i tha pejgamberit alayhisalatu wassalam, i tha Xhibrili alayhisalatu, kur do bëhet kiameti? Një nga shenjat tha, kur ti shikosh el hufat, el urat, ruat el ibli, eta tawalun bil bunyan. Apo si tha pejgamberi, kur ti shikosh ato kam zbathurit. Lakuriçit, barkshtrumit, si më thon. Bukur, barit e deveve që të konkurrojnë me njëri tjetrin me fjalë në ndërtesat e larta. Po mirë kjo si erdhi? Edhe si zhvillim, si pasoj e zhvillimin negativ në shoqërinë islam. Thot pejgamberi sasem, do të vijem, nuk bëhet kiameti, pa ndodh me i fjalë, pa ungrit khilafeti i Zotin në faqet dhe njerë. Pa ungrit shëriati i Zotin në faqet dhe njerë. Ose pa ungrit sistemi i vlerë në faqet dhe njerë. Pa ungrit edhe njerë civilizimi islam në faqet dhe njerë. Si vjen kjo? Zhre për qili? Si pasoj e zhvillimin pozitiv në muslimat. Edhe Mehdiu, si do vi? Do vi si zhvillim pozitiv musliman me faqet dhe njerë. Pra si një del, me fjalë si pasoj, a zhvillimit pozitiv të dialektikës muslimane faqe dhe. Kështu do vi. Pa kjo duhet kuptu. Atëherë çfarë? Ndini me këto shenjë. Ne na kërkohet vazhdimisht për punë. O kolli më le thuaj punoni. Lej shenjat e kiametit, ato kanë për të ndodhur. Po do vi si pasojë zhvillimeve. Duhem të jemi fjalë që të vijë me Hediu sa më shpejt. Po ju nuk vjen duke flegjum. Po duke punu. Duke punu. Duhem ne që sistemi i vlerave të vijë faqe dhe. Se s'bëhet kiameti pa ndodhur një herë. Bukur, duke punu, duke u lodh pra. Çdo njëri me fjalë duke shfrytzuar kapacitetet e veta në shërbim jetë kësaj feje, në aspektin e kuptim, që kjo fe u ofron sa më shpejt njerëzve që ta shijojnë edhe dynjën edhe ahiret. Duke sakrifikuar pra. Pra me fjalë kjo është pozicionimi i duhur. E ja nuk është as mohimi, dhe as ndjeja aty. Dhe për fat keq me fjalë që të dyja këto ekstreme i kemi në aktualitetin ton. Dhe ekuilibri i cili është? Ekuilibri është me fjalë që ti vazhdimisht të merresh me punën. Vazhdimisht me ditën e kiametit s'ka për të na pyet Zoti, ai besova si besove shenjat e kiametit. S'ka për musliman nuk e din, baba im për shkak nuk e din. Apo baba jot me fjalë apo shumë prej njerëzve. Ka shumë muslimanë dhe tri nuk e din shenjat e kiametit. Bukur, sepse nuk janë nga kushtet e besimit, njohja shenjave të kiametit. Bukur, as bën me imohu, absolutisht nuk bën me imohu. Se i ka thënë pejgamberi alayhis salam, po nuk janë nga shtyllat e islamit, shenjat e kiametit. Bukur, nuk janë nga shtyllat e islamit. Nuk kuptoj llafi që nëse dikush nuk e din, nuk është jo musliman. Tamam? Do të thot me vjen, ne na kërkohet thjesht me punu. Pra ta angazhojmë ato që janë parsorë dhe çka janë konkrete në realitetin tonë. Jo të ndërtojmë jetën tonë, duke interpretuar, parashikojmë dhe planifikojmë të ardhmen tonë në bazë me fjalë të shenjave. Apo duke kombinuar shenja dhe duke nxjerr përfundimet që ato kanë reale. Ndërkohë, kjo vjen profesor edhe nga shpesh një nevojë për të ripërtërir energjitë tona, për të ripërtërir potencialet tona dhe ne e dim hadithin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Zoti vazhdimisht e ndihmon këtë bashkësi besimtarësh me individ të cilët e bën një lloj, po themi, ripërtëritje të njohurive të tyre, të potencialeve të tyre, të energjive të tyre. Mirpo shpesh dhe këtu pastaj kjo është temë që krijon polemik sepse njerëzit fillojnë dhe pretendojnë se a është ky i cili do ripërtërifen, a ka qenë ai, po themi, simboli i ripërtëritjes, i kthimit
në identitet, pra edhe kjo ka nevojë për një qasje të drejtë. Shikoni, çfarë kuptojmë me këtë ripërtritje? Gjithmonë këto lloj temash, si ajo që diskutuam para prakishën e këmbëtit, edhe çështja e ripërtritjes fesë, është bë objekt polemike dhe debati dhe diskutimesh me fjalë jo pozitive, mu atëherë kur muslimanët kanë shkëputur vëmendjen nga puna reale. Si e para, edhe kjo çështje, pra si çështet e para, edhe kjo çështje, vjen si zhvillim i natyrshëm pra zhvillimet pozitive të muslimanëve. Edhe del pastaj i person, bukur, nuk zbret nga qielli, nga njerëzit, del me fjalë, ka kapacitete pak më të mëdha, bukur dhe di se si të mobilizojë muslimanët pak më tepër. Bukur, dhe ai që e pretendon se është muxhedit, nuk është muxhedit. Ai që pretendon që është ripërtritës i fesë, nuk është ripërtritës i fesë. Dhe ti po ti kthesh historisë. Me të vërtet, muslimanët me i fja shumë për dietarë ka thënë që filani ka qenë. Po asnjëherë nuk e ka pretenduar. Nuk e ka pretenduar. Po minimalisht është modest. Imam Shafiu nuk e ka pretenduar. Ibn Taymija nuk e ka pretenduar. Gazaliu s'e ka pretenduar. Në aspektin politik Salahuddin nuk e ka pretenduar. Muhammed Fatiu s'e ka pretenduar. Bukur apo të provosh me si më thënë, nuk e kanë pretenduar. Bukur, por kanë çfarë që kanë bë. Pse këta kanë dalë në nivelin e realisht komandusit të ummetit drejt me i fjal rolit të duhur me i fjal në faqet dhe ndër njerëzin. Sepse kanë shfrytzuar maksimalisht kapacitetet e veta për hatër të Zotit. Kush bëhet muxhedit? Ai që realisht shfrytzon kapacitetet e veta maksimalisht për hatër të Allahut, mandush me mekanizmat e duhur, por nuk pretendon ai që është muxhedit. Që do të thotë, nuk ju lejohet muslimanëve të bëjnë këtë llogari, s'ka pritur që bëjnë këtë llogari. Muxhedit i fundit ka dalë për shembull në 1812. Bur i bie me fjalë që ne jemi me 160, ha, një llogari kështu banale me fjalë ose amatore. Tamam? Tash i bie që ne të kemi edhe 52 vjet, presim kur të vijë ai, ne të fillojmë të koha ecën. Mes këtij dhe këtij ne prapë na kërkohet me punu. Apo tu ke dëgjuar tek individ të ndryshëm i ri që do të vijë, ky ripërtritës i ri i fesë që do të vijë, do të vijë si pasojë zhvillime pozitive të muslimanëve, por ndryshe s'vjen ai. Nuk vjen. Bukur, nuk vjen ai. Ti do të thotë me fat, a kur vjen ai? Ai nuk zbret nga toka. Do të thotë që është edhe këtu, që do të thotë muslimanët kanë investuar tek vetë, kanë investuar ke brezi i ri me fjalë nëpërmjet institucioneve, shkollimit, trajnimit, bukur vetëdijësimit, ku e di se çfarë, ka dalë dikush me fjalë që i ka mobilizuar, e kanë merituar që ta kenë këtë ripërtritës, sepse me fjalë tamam muslimanët e kanë dert, e kanë hall, e kanë shqetësim me fenë Zotit, e kanë shqetësim shoqërinë e tyre me fjalë që të mos degradoj. Allahu mëndon që për hir të shqetësimit dhe për hir të mobilizimit të tyre, ju thotë rob të mi, filani është ja. Po s'na thotë shumë gisht. As nuk ta tregon, vjen natyrshëm ai. Po vjen natyrshëm si, duke punu. Pra që referencë reale me vlera konkrete, cilat nëse nuk i pasojmë ato vlera dhe nuk i kthejmë në punë, atë nuk ka vlerë që ne të mburemi atë. Mbase mund të ndodhë me fjalë që vjen ripërtritësi dhe ti nuk e merr vesh, as brezi i vetëm nuk e merr vesh. Më mbrapa do bitet ti puna e tij, analizon me fjalë arritë çka bë, e kupton që edhe kështu ka ndodhur me ripërtritësit me fjalë. Imam Shafiu se ka qenë gjatë nuk i tha kur ripërtritës. Më mbrapa është e kanë hyrë kanalizuar me të vërtet paska qenë pse 1 2 3 4. Bukur, por dhënia e titullit ripërtritës me fjalë nuk është pa nuk na ka kërkuar Zoti ne që të vendosim me fjalë të japim një dëshmi ose një dekorat speciale të veçantë që të japim filanin që ky është ripërtritës. Është bidat kjo, nuk ka lidhje me fjalë. Pa vjen natyrshëm si më thon. Dhe e vërteton gjurmët që kanë lanë me fjalë nëse ka qenë ripërtritës apo jo. Por kjo nuk ndikon fare tek mënyra se si duhet punojmë. Prap mënyra se si duhet punojmë është e njëjta. Mobilizo maksimalisht kapacitetet tuaja për hatër të Zotit me fjalën e shërbimit kësaj feje dhe të mirësisë së njerëzimit, duke bashkëpunuar me një tjetrin, duke u larguar totalisht nga demoralizimi dhe negativizmi, dhe duke besuar thellë që kjo fe ka për të triumfuar, kaq, kjo është formula e thjeshtë. Profesor Zoti Shpëlef, ne folëm jo pak mbi këtë temë, edhe lutim Zotin që së pari ne ta ruajmë raportin midis fjalëve dhe veprave që pasi dalim nga kjo studio, ta mund Zoti që të bëjmë vepra të dobishme, të cilat të shkojnë për shtat fjalëve tona. Zoti na bëj model të mirë edhe për të tjerët. Amin. Rrafshin individual dhe rrafshin kolektiv dhe rrafshin global. Amin. Dora miq, dhe me këto lutje dhe dua e mbyllim emisionin e sotëm. Ju lëm takim javën e ardhshme deri atëherë. Selam aleikum, kalofshi mirë.